Po, Edi Rama UFO i pari. Edhe ajo është UFO. UFO është Edi Rama? Drejt për së drejt, përshëndetje të gjithë ata që janë atje. Ku? Në hapësirë më. Në hapësirë, Po, jemi në direkt në lidhje me, Me hanën. satelitin Albania 1. SpaceX, pse ka dalë në hënë? Po, po, është lart, është Kjo lart. dhe ure. Është Ngrit sot. Prit ta shoh. Ku mund të jetë tani? Në Saturn, a në Jupiter? Tani më atje kush është ai atje? Është në rregull. Ti këtu tani. Unë jam në hënë në qiell. Jo, ne jemi në tokë, jemi në tokë Për momentin. për momentin. Pse i kemi kështu intervale të shkurtra aty? Po bre, unë mund të shkoj dhe në dhe unë. Edhe Aty lart. dhe unë. Për sa shkon atje? Për ja 3 muaj. Për 3 muaj. Kthehesh shpejt apo? Je, qëndron rri atje? tani. Çka ke Mund ndodhur? le edhe i shtëpi atje unë. Dhe kam dë tokë atje. E kam me letra. Për momentin çka ke në dorë? Kam varzët. Se bajta qa kam ndërë. Të herën tjetër e kishin qafën. Po tani më lodhi qava, kom maj vetëm vogël. A ke gjë në dorë apo jo? Ti për Kam. shembull vetë si individ, si njeri ti. Çka ke në dorë ti? ë? Çka mund bësh ti me atë që ke në dorë? Unë mund të bëj ta fusi në grusht me dorë. Kaq. Po çu ti si anormal me ma fut mu në grusht. Çka Po të ndodhi? bjellavi edhe qa ke në Po dorë. nëse po ti pse duhet me shku nga ekstremi në ekstrem do? Po Ishe kështu jena ne. je Ai ti tjetri- valla, jo jena ne. Ai tjetri Mos ne. Se ka njerëz shumë Tani ndodhi, isha ke fresku, i ra me makinë i prish pasyrë, plasi grushit erdhën 4 furgona policie. Se boni se ai ndeshë, ishte Për zotin. Se ndodhi tani. Tani moment, Po po. jepe pra lajmin më të fundit apo Lajmi se i di fundit. nëse lajmi i Në fundit. fres. I jepi lajmin. ha. Përshëndetem dashur. Përshëndetje, taksia u përplas me vetur, doli taksixiu më grura, bim bam bam. Taksixiu i ra atij. I ra burrit tu. I ra burrit tuaj. Se i shtyni pak pasyrë. Qa u bo pastaj? Tani qa kom ndër thojti, leja Po, të ti qa u or çka ke ndorë, më këta na thuj më. Unë kom ndër me desh kam edhe shtetin, edhe Edi Ramën. Bravo. E more Edi Ramën për veshje e bi këtu. Ore Edi Ramën, pensionistët e duan 400 euro pension, sikur e ka gjithë Europa, gjithë. Një. E dyta, rrugët. A ja fut rrugën gjatë apo hajde të shohit lagje se këto, si s'rregullohen. 2, 3. Ai do me çu në hanë, ai s'kan njerëzit bukë me hanë kur du, ai investo për hanën. Po, e saktë edhe kjo, qëndron. Dy. Qëndron dy. Tjetër. Tjetër ha pra. Vdiq ai burri u i mram ti shku të zi kombëtare. Vdiq, e nu të vdes, edhe ti. Po për ty pse s'bën ato E, pra. zie kombëtare për shembull? Po, e nu jam Kur vdesësh njeriu ti. po, e pra. Boj edhe ti kërkesë Edi Ramës kur të vdesësh ti ta bëj ditë zie Të gjithëve, kombëtare. ta bëj të gjithë njerëzve. Për çdo njeri që Për ndron ditë. jetë ta bëj ditë zie kombëtare. Po, t'jetë ditë zie për ditë. A qemë deket në shkëm demi dhe rrobet Jo, jo. Demi edhe rroba të Me zeza. rroba, s'ka Me rroba- problem rroba. Me ngjyra. Po. Iku edhe kjo. Iku 3. Tani Tre. çfarë tjetër? Tjetër. Tjetër. Qa Jepi, të valla, tjetër? Jepi, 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 se njerëz tjerë. Për honën se kuptova unë, kur u nis? U ka nisa me kohë, po Qa vjen thua? një herë ikën, një herë vjen. Pa, ikën, çon një herë ai vjen, sinjal po. këtu. Çon sinjale. ja, Ufot, e ka dhe i përgjithshme. selli këtu. Ma mirë të vinë ufot i ikim ne Se atje. Ka UFO? Besoj që ka UFO. u. Si s'ka, Ke Edi pa Rama UFO i pari. Edhe ajo është UFO. UFO është Edi Rama? U. Po ku e UFO kupton më i diferencën gjatë. midis një njeriu Sa dhe më një i gjatë se të gjithë tjerët. Është më i gjatë. UFO-t janë të gjatë domethënë. Po, pra. Po. Të janë pro njerëzimit UFO-t apo duan ta shkatërrojnë njerëzimin, njerëzit? Nuk e di, je, Si, UFO-t bashkëpunojnë? punojnë bateria të shkatroj gjë. Atë në qetë. Janë Ne bateria? duam me shkatru botën. Njerëzit, ë, jo UFO-t. Ja. Pra, më mirë do ishte bota të kishte njerëz apo të kishte UFO? UFO. Më shumë kishte UFO. Ti ishe dakord për shembull ti të zëvendësosh? Ti je më UFO, po. Ti ishe UFO. Ta hek trunin e të bëj bateri. Çka kanë ato? Për shembull, kanë bateri ato, kanë Bateri, punojnë, as Bateri? nuk kanë, as nuk pinë. Nuk kanë. Si punë e makinën bateri. Qa ka Tani tjetër? përfundimi është që e kanë këta në dorë apo e kemi ne? Kush? UFO-t. Ore këta Ta, shokët e UFO-ve. pa të po shkatrojnë Kush e- globin. Po. A kupton? Është Të se na lo Putinin ai, ai legeni, ai Trump. Ore këta e kanë shpall vdekur për Trumpin. Ka Po le me vdek mi të ej, po të vuhet taksa gjithë botës dhe s'po e rru për njeri. E ma me shkum. Ti- Nusën e ka 50 vjeç, ajo 80. Ti si je me Trumpin, nuk je pro këtyre- S'jam mas një. Mas një. Vetëm me Edvin Kristaq Rama. Je me Edvin. Po s'mund t'kena ta dash buk ti unë. Dhe A, vdesim. prandaj, pra ti je Ose me- të na vejnë baterit, Je me na Edvin- vejnë dhe ne baterit, Je që me mos ta. Edvinin, je me Edvinin, domethënë Normal. se për shkak se ai është Ha, pushtet, bu, ti do po, të hash normal, bukë, po si ai ka Ti ke da. një lëpirë, si e ke një kështu, një Jo, interesa ke që gabim. Tipik domethënë. Si ai vdes, dhe unë ti gjithë. Ai na më. Si më të marrë ai më, por ti ma Normal. vetën. A jam me bateri. A the vetë që e kam vetë në dorë më burr. Po ndorë kam unë, qa kam ndorë, asnjë gjë. Edhe cigare më ngeli pa e pi. Ai ndë ndaj me një. Natën, shtriu një çikë. Do ikësh? Do flesh gjumë, s'ke flet për dorës. Je kom flet gjithë natën. Tani ça bëm atë muhabetin kur e nisëm atë ditë? Cili? Që po thoshe ti shkove atje dhe s'erdhe ai aty. Po s'erdhi, ç'ti bëj? Ishe ti ai që ai pat fajet që s'erdhi. Pse? Pse kapi momenti? Po pa, e pyeta ti pse? Po se takova mua, e s'erdhi. Nuk gjete fare për shembull instanca të tjera, ose një person tjetër lidhës për të bërë atë. Nuk ka si në Zvicër, në Zvicër edhe treni niset me sekonda. 0-0. Ku Ose me pas e ti kem atje dhe të shkojsh në minutë Vetë për shembull kur ndodh një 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 shkëputje e tillë për shembull. Ti nuk mundohesh që të ta lidh, ta lidh shkëputjen. Po. Ja. E lënë të putet krejt. Fare, s'intereson fare. Të këputet fare. Po sikur të interesohet pala tjetër ti, ça bën? Unë ta këpus. Sa ballë është ajo? 8 ballë, 9, sa të doj. Ti, a beson se do të vijë një ditë fundi i botës? Fundi i botës ka ardhë dhe s'po e shef. Unë s'po e shoh. Je. Po. A e ke po, Izraelin e shkatërroi e ne s'mundem gjithë Europa me 96 milion Irani. E s'i boni dot gjë. Sa Izraeli, 7 milion. Ja griu ato bombët në ajër. Sa palestinezë janë janë shu komplet aty. Ku han, ku pinë? Edhe një gjë politike. Normal, unë nuk jam jam me shkollë lart. Me shkollë lart. Çfarë shkolle ke mbaruar? Mbarova universitetin, Akademinë e Shkencave. E shkencave, shkencave të kujt? Natyrës. Natyrës. Për çfarë? Për çdo gjë, për natyrën. Për natyrën. Për shembull për rënien e gjetheve, ke e ke ke bërë. Edhe ata kanë ciklin e vet. Po, për sa është cikli e tyre? E tham, kjo ça është kjo? Ça i thotë kësaj? Kumull. Kumull ai shoh për 3 muaj, 4 muaj. Për 3 muaj e çon kumull. Cila është Kjo tjetra nuk i lëshon fare. Ajo Cila pemë është ajo që ulliri. Nuk i lëshon fare, e? Fare nuk i lëshon ulliri. Dafina. Dafina nuk i lëshon prapë. Cila është Portokalli, limoni, mandarina, ti s'i di këta, a ke bo shkollë? Jo, më s'kam bo. S'ke bo fare. Shkollë, shkollë, a ke bo në shkollë? Po, ja. A i ke harru. Tani të mbaj këtu gjithë ditën të më paguajsh. Do me ik, do me. Po të ik, se kam e kam me me minut të dërë. E kemi minuta. Po s'do na thush ndonjë gjë tani. Po ça gjë ai tha? Si si e shef ti vitin e ri politik? Akademik. Po ça akademik? Ka akademik këtu në Shqipëri, ka, ka akademik. Fillo për akademi. Akademiku i parë që mund të jetë këtu për shembull që nuk është shpall zyrtarisht mund të jesh ti. Jo, jo, unë do ma. Nuk do, nuk e pranon këtë. Mund të dal pension e Ta marrin ato që duhet ta marrin. Ata vogli. Ë? Ata të vogli. Për shembull, ky mund ta drejtojë shtetin, ma mirë Edi Rama. Nuk don ai ta kalon ty për shembull. A do ishte më mirë për shembull të ishe ti kryeministër? Jo, do, do, do. Ça posti mund? Unë më zor po drejtoj i familje, ju drejtoj shtetin. Nuk ka kollaj. Ça problemesh has ti? Në jetë. Jo po nga lagri. Gjitha llojet e problemeve. Sa të ngrehesh nga shtëpia, po. vjen tjetri të përplaset. Hyp në autobus, ishin 400 veta, e merr autobusi. Sikur me gjon pilav. Mrena me autobus. Hajde autobus. Për 2 orë, por të lënë qendër. Po. Me ik në Durrës, unë ik për 20 minuta. Marr nga për të lënë këtu, du.